Ne kemi shumë për kërkuar falje, unë mund nisi me radhë, që kërkoj falje të prindërve, nuk jetojnë më. Po. Nuk kam pas rastin të më shohin me gjithë të sfida, të cilët, në basi ato kanë ndruar jetë, më kam pritur mua, si Zjadin. Nana ka qenë një periudhë kohë gjallë, në kohën që kam qenë deputet mandatin e parë në vitin 2011, i ku këtë 18 muaj, dhe ka qenë goxha e smurë në atë periudhë, dhe unë kam qenë i detyruar 8 muaj të udhëtoj për ditë në Shkup, dhe nga këto 8 muaj, deri sa ka vujt një, diku 5-6 muaj kam fletë spital me të. Zgjohesha në mëngjes, shkoja në parlament, pastaj përsëri në spital. Duhet të jem aty. Do duhet t'i kërkoj falje fëmijëve të mi, që nuk jam prezent me ta. Sepse politika nuk është vetëm ashtu siç është krijuar percepcioni në njerëz. Është e lodhshme, ka plot sfida. Fatkeqësisht në këtë nënqjellin tonë është edhe e rrezikshme. Sa që shëndrohesh në një njerëz i cili bën jetë të dyfisht, kushtimisht të një jetë të cilën e ke vetëm për vetën tënde dhe një jetë të cilën mundohesh që t'ja paraqesësh familjes. Kjo për vetën tënde është ajo pjesë që ti nuk i flet me familjen kërcënimet, problemet, nga më të ndryshme të cilët ndodhin. Dhe mundohesh pastaj që edhe me gjithë këtë shqetësim të brendshëm shpirtëror që e ke, për para fëmijëve dhe bashkëshortës të jesh i qeshur, në mënyrë që mos bëhen ato pjesë të shqetësimit tënd. Natyrisht që një pjesë të madhe të faljes i detyrohem të kërkoj falje bashkëshortes tim, fëmijëve të mi, që nuk jam prezent, atë sa duhet për ta. Unë i kam 3 fëmijë, 2 vajza, një djalë, iles vajze më të vogël e kam vetëm 2 vjeçë. Emrin? Prina. Prina? Po. Çka do më thonë? Nga pri. A, nga pri. Po, pra. Bravo. E, vajza tjetër? Është Dea. Dea, okej. Okay. Po. Butrin. Dërsa djali ka emrin e babajt, Safet. Safet, çka do më thonë? Sa? Safet, për kështu e kanë qytë babajt. Sa, sa shka? U knasha sonte me Zjadinin, u knasha që dëgjova gjërat bukra të menqëra edhe ato shqip, dhe me shqiptar. Që qështu dhe të bukër. Zjadin, pyetja fundit, para se më shku që atje, pishar, benin që atje. Edhe një falje gjithë se cilin, që pa dashur, mund të kemë bërë të ndjetë keqë.